Kriza në arsimin e lartë rrezikon të lërë pa profesionist një sër sektorësh. 100 degë rrezikojnë të mbyllen në universitetet publike. Munges vizioni, ndryrje politike dhe keq menaxhimi fondeve ka bërë që Shqipëria të renditet në fund të klasifikimeve përsa i përket cilësisë së shkollave. Në vitin 2022-2023, universitetet shpenzuan 42 milion euro, por vetëm 79.000 shkuan për kërkim shkencor. Ku shkuan paratë e universiteteve? Përse studentët zgjedhin të arsimohen jashtë? Cilat janë politikat që mund t'i bëjnë ato të rikthehen në vend? Universitetet menaxhojnë çdo vit miliona euro, por mënyra si i shpenzojnë ngresh pesh pikpyetje për efektivitetin e tyre. Për vitin akademik 2022-2023, që korespondon me periudhën 1 shtator 2022-31 gusht 2023, 7 universitete publike shpenzuan një total prej 42 milion euro. Shifra mund tjetë edhe më e lartë, pasi në këtë përllogaritje për Universitetin e Tiranës dhe atë të mjekësisë, janë marrë në konsiderat vetëm shpenzimet e bëra nga rektorati. Ekspertët konstatojnë se shpenzimet e universiteteve janë të fokusuar te kontratat e restaurimeve, kostot e personelit apo administratës dhe blerjet e shërbimeve rutin. Konstatohet se ende mungojnë disa shërbime bazike për studentët. Paratë e universitetit për gjithë këto vite kanë shkuar për kontratat cilat lidhen me makinat, karburantët, rojet, infrastrukturën, gardet rrethues, dhe nuk kanë shkuar për laboratore, nuk kanë shkuar për kërkim shkencor, dhe i kanë lënë studentët që të mos kenë shërbimet minimale brenda. Një student sot i joni në secilin prej këtyre universiteteve nuk ka mundësi të printojë një letër në auditor, nuk ka mundësi që të ketë wireless dhe internet brenda universitetit, pra shërbimet minimale që duhet i merrte. Prej më shumë se një dekade, Shqipëria nuk po bën dot realitet as ambicien për pajisjen e shkollave me internet. Të dhënat nga Këshilli Bashkëpunimit Rajonal tregojnë se vetëm 4.8% e shkollave në Shqipëri kishin internet në vitin 2018. Në rajon, kjo përqindje është shumë e lartë. Në Malin e Zi 100% e shkollave kanë internet, ndërsa në Serbi 99.2% e shkollave. Në Maqedoni kanë internet 88.4% e shkollave dhe në Kosovë 88% e tyre. Në Bosnjë, 25.7% e shkollave publike kishin internet. Qendresa qytetare, një organizatë të rinjsh e fokusuar tek arsimi, ka gjetur se 7 universitetet publike të monitoruara kanë shpenzuar shifra të mëdha për honorare, dieta dhe shpërblime për personelin akademik. Në krye të listës, renditet Universiteti Politeknik, që ka shpenzuar për këtë zë plot 1.5 milion euro. Universiteti Elbasanit ka shpenzuar rreth 556.000 euro, ndërsa Universiteti i Tiranës ka shpenzuar 391.000 euro për honorare dhe shpërblime. Mes qindra tenderash që universitetet zhvillojnë çdo vit, ka mes tyre që konsiderohen të çuditshëm, të panevojshëm, apo që sillin shpenzim të parave pa eficiencë. I tillë mund të konsiderohet edhe investimi që bëri Universiteti i Tiranës prej 283.000 euro për mirëmbajtje ndërtese dhe ambienti rrethues. Në këtë universitet, vetëm dy fakultetet, filologjiku dhe ekonomiku, rezultojnë me një mur rrethues. Një investim të tillë, ky universitet realizoi edhe para 4 vitesh, kur për të njëjtin zë, vitin 2019, u shpenzuan 170.000 euro për rikualifikimin e oborrit të Fakultetit të Filologjisë. Universiteti mund të shërbejë si një nga institucionet kryesore për të mbajtur të rinjtë të qëndrojnë në vendin tonë, duke ofruar cilësi më të mirë, duke ofruar transparencë për paratë që menaxhon, duke ofruar modele pozitive. Ruajtja e godinave është kthyer në një grop thisse të fondeve të universiteteve. 19 rojet e godinave i kanë kushtuar Universitetit e Elbasanit 562.000 euro për një vit, ndërkoj që Universiteti i Tiranës ka shpenzuar për këtë zë 694.000 euro. Referuar vendimit të Këshillit të Ministrave të vitit 2019, të gjitha institucionet publike duhet të lidhin kontrat me kompaninë shtetërore Ilirian Guard për sigurinë e godinave të tyre.
Por, vendimi është shkelur nga Universiteti Elbasanit, që ka preferuar që këtë kontrat t'ja jap kompanis UEV 2015 SHPK. Kjo kompani është në pronësi të Fatbardha Roka, pjestare familjes Roka në Elbasan, që konsiderohet me mjaft influencë në këtë zonë. Në vitin 2017, Prokuroria e Përgjithshme nisi një tim ndaj 66 personave në Elbasan në ndyshimin se pasuritë e tyre i kanë krijuar nga aktiviteti kriminal. Në këtë hetim u përfshi dhe Fatbardha dhe dy djemtë e saj në ndyshimin për pastrim parash. Siç edhe shihet nga transaksionet e thesarit, kjo nuk e ka penguar Universitetin e Elbasanit të lidh në vazhdimsi disa kontrata me këtë kompani, të dyshuar për mënyrën se si ka vënë pasuritë. Duke ju referuar transakcioneve të thesarit, Universiteti Elbasanit i ka paguar plot 1.4 milion euro kësaj kompanie që nga viti 2021. Arsimi nuk ka qenë asnjëherë prioriteti asnjë qeverie, nga ana tjetër shkeq përdorimi i menaxhimit të fondeve. Fondet publike për arsimin shkojnë për roje, a thua se universitetet janë burgje, shkojnë për shtesa në rrok të pedagogëve që nuk prodhojnë as mësimdhënie dhe as shkencë, dhe rrëdhimisht mungesës e një vizioni afatgjatë se si ndërtohet arsimi. Shtylla universiteteve është kërkimi shkencor, por fondet që universitetet kanë ndarë për këtë zë mund të konsiderohen lëmosh. Për vitin akademik 2022-2023, universitetet publike shpenzuan një shumë minimale, prej vetëm 79.000 euro për studime dhe kërkime shkencore, nga 42 milion euro që harxuan në total. Në moment që ne flasim, ne nuk kemi universitet, ne kemi gjimnaze dhe shkolla profesionale. Që të quhet universitet duhet të merret me produktin shkencor. Reforma e në arsimin e lartë që u paraqit si skemë re shërbime dhe financimi, është një reformë tashmë e dështuar. Ndaj dhe universitetet janë në këtë gjendje që janë sot. Dhe sot pas kaq vitesh, ne nuk kemi as cilësinë mësimdhënie dhe në kërkimin shkencor nuk bëhet fjalë, pra s'ka asnjë interes. Por universitetet pa kërkim shkencor nuk mund të quash universitete. Ne kemi ulur në nivelin e arsimit parauniversitar dhe arsimit mesëm të lartë. Paratë që si rregull duhet të shkojnë për kërkimin shkencor, që është misioni i universiteteve. Ironikisht, kanë kaluar për arredimin e universiteteve që merr pjesën e Luanit. Kështu, Universiteti i Tiranës shpenzoi një total prej 380.000 euro për blerjen e mobiljeve dhe orendive, ndërsa Politekniku shpenzoi 221.000 euro për rinovimin e sallës Silvano Pedrolo në brendësi të rektoratit, sallë e cila ishte në gjendje të mirë infrastrukturore. Politekniku, po ashtu, shpenzoi 60.000 euro për shtylla të përkullshme me sensor ere. Marrim dhe para për shërbimet të tjera, dhe nuk i ofrojmë sigurisht shërbimet cilësore dhe shërbimet minimale, atëherë patjetër që nuk do emigrojnë vetëm për profesionin, nuk do emigrojnë për të punuar, po do emigrojnë për të studiuar në Gjermani, në një nga universitetet kryesore të Gjermanisë të mjekësisë, tarifa në vit është 84 euro për një student që shkon nga Shqipëria, përveç kostove sigurisht që mund të ketë jetesës dhe të ushqimit. Ka edhe raste kur rektorati rrëzon preventivin e fakultetit dhe bën nga e para. Sigurisht, duke rritur edhe mëtej shpenzimet e luksit. Në vitin 2021, Fakulteti i Shkencave të Natyrës, pranë Universitetit të Tiranës, ka kërkuar të ndryhet në rinovimin e rrjetit ekzistues të internetit. Për këtë, fakulteti ka përgatitur një preventiv me vlerë 9.7 milion lek, që e ka dërguar rektoratit. Shumë më pak se planifikimi fillestar në buxhet, që ishte 14.5 milion lek. Mirpo Drejtoria e Investimeve në Universitetin e Tiranës nuk e ka marrë në konsiderat preventivin e dërguar nga fakulteti, ndaj ka kërkuar një kompanie private që t'i hartoj specifikime teknike dhe projekt preventivin. Fondi limit i vënë në dispozicion ishte 12 milion lek, pra rreth 2.5 milion lek më shumë se sa vetë kërkesa e fakultetit. KLSH e ka konsideruar këtë vlerë dëm ekonomik, por Universiteti i Tiranës ka refuzuar. Ai thotë se nuk e ka marrë parasysh shkresën e Fakultetit të Shkencave, pasi ndryshimet në zërat e buxhetit nuk mund të kryen pa miratimin e bordit të administrimit. Në vitin 2020 dhe në vitin 2021, Universiteti i Tiranës shpenzoi 3.4 milion lek për mirëmbajtje pajisjesh elektronike, ndërkohë që këtë kishte detyrë ta bënte vetë stafi i IT-së universitetit. Vetë universiteti është justifikuar se gjatë kësaj periudhe
ishte mungesë personeli të IT-s, ndaj ka kërkuar ndihmë tek privatët. Bibliotekat online ishte një nga premtimet e paktit të universitetit, për të cilën u shpenzuan 700.000 euro nga rrjeti akademik shqiptar. Qëllimi i kësaj biblioteke ishte që studentët të mos fotokopionin më leksionet, por literatura e mësimit të sigurohej online. Po ashtu, 2 milion euro u shpenzuan për sistemin informatik, por vetëm 0.6% e bibliotekës digitale po shfrytëzohet. Siç e shikoni edhe nga lista, kjo librari përmban më së shumti artikuj shkencor që ju shërbejnë pedagogëve dhe jo studentëve. Pavarësisht këtyre investimeve si pjesë e paktit të universitetit, vetë institucionet e arsimit të lartë vijojnë të hedhin milione lek për bibliotekat online që nuk i përdor askush. Në vitin 2020, Universiteti i Vlorës hapi një tender me vlerë prej 24 milion lek, me objekt krijimi data center dhe ndërtimi sistemit të integruar për menaxhimin e bibliotekës digjitale, që ka të njëjtin qëllim me paktin e universitetit për bibliotekat online. Pasi KLSH i tërhoqi veshin këtë vit, Universiteti i Vlorës premtoi se do të tërhiqej nga ky prokurim që kishte afat deri në fund të vitit 2023. Universiteti në kuptimin e vërtetë të fjalës ne nuk e di. Pra me ndërtim, me infrastruktur, me bibliotekë. Çu bë me bibliotekën digjitale keni pyetur ndonjë gjë? Ku vajtën milionat e eurove? Ku vajtën milionat e eurove në arsim që u hodhën për tabletat? Gjatë verës së nxehtë të vitit 2023, për të shmangur shkrirjen, Senati Akademik i Universitetit të Korçës kërkoi bashkimin me Universitetin e Tiranës. Kjo kërkesë, jo vetëm që nuk u pranua nga politika, por vetëm pak muaj më parë, Ministria e Arsimit njoftoi se do të niste puna për ndërtimin e kompleksit të dijes në Korçë. Me një fond limit prej 4.5 milionë euro, është e paqartë se kujt do t'i shërbejë kjo godinë e re, kur studentët po reduktohen në mënyrë drastike. Në vitin 2018, Universiteti i Sporteve realizoi një tender me vlerë rreth 14 milion lek, por një kontroll i zhvilluar nga KLSH ka zbuluar se edhe 5 vite më pas, këto pajisje nuk janë përdorur asnjëherë. Të blera në vitin 2018, 40 bicikleta për ture dhe 50 sete zhytjeje gjenden ende të paketuara në magazinën e këtij universiteti. Ka edhe raste flagrante ku keq menaxhimi i fondeve nuk është thjesht dëm ekonomik, por mund të ndikoj në keq formimin profesional të studentëve. Në muajin janar 2023, Universiteti Korçës Fanoli hapi një tender për blerjen e librave për bibliotekën e tij. Ajo që vihet re është fakti se një pjesë e konsiderueshme e librave të kërkuar nga fakultetet janë tituj showbiz. Madje mes tyre ka edhe libra për fëmijë të moshës 8 vjeç, që nuk përkojnë me nivelin e dijeve që duhet të marrin studentët në universitet. Për të blerë këto libra, Universiteti i Korçës shpenzoi 4 milion lek. Por është e paqartë procedura që ky universitet ka përzgjedhur se cilat libra e meritojnë të kenë një vend në bibliotekën e këtij institucioni të lartë arsimor. Fituese u shpall Shoqëria Argenta. Nga ulumtimi i listës, vjet re se një pjesë e konsiderueshme librave të përzgjedhur janë botime pikërisht të kësaj shtëpie botuese, duke ngritur pikpyetje për procedurat e tenderit. Në këtë listë bëjnë pjesë edhe 8 libra që kanë si autor Mehmet Gëzhillin, i cili ka qenë ish pronari i Argenta. Një pjesë e konsiderueshme kësaj liste janë libra Limonat, që lexohen në plazh, apo libra motivues, që kanë si autor folës publik dhe influencer. Zioni Gjigandin e Brendshëm është njëri prej tyre, me autor Anthony Robbins, i cili njihet për të folur në publike si coach life, trajner jetë dhe autor librash vetëndimues. Një libër që tregon se suksesi varet së pari nga vlerat e qëndrueshme. Lumturou bën pjesë në kategorinë e librave self-help books, pra libra për të ndihmuar vetveten. A pranoni parashikimet negative që bëni për veten përpara se t'i provoni? A ndjeni se presionet në jetën tuaj po ju shpërqendrojnë nga gjërat e rëndësishme? Këto ju mëson studentëve të Korçës së gjuhës shqipe ky libër. Arti Brisht, i Not Giving a F*** me autor një blogger, është një tjetër libër që ka porositur Universiteti Korçës për bibliotekën e tij. Në përshkrimin që bëhet librit, thuhet se ai është një guid për zhvillimin personal, që tregon ku qëndron Chelsea për të qenë të lumtur. Për dekada me radh, na ka thënë se Chelsea për një jetë të lumtur dhe të pasur është të mendosh pozitivisht, por kësaj i ka ardhur fundi. Pir pozitivitet, thot Mark Manson. Timi të sinqert, ndonjëherë gjërat në jetën tonë janë m*** dhe duhet të mësojmë si të jetojmë me to.
thot autori këtij libri që studentët e Korçës mund ta gjejnë edhe në bibliotekën e universitetit. Më pak stres. Një libër i pajisur me udhëzime, sugjerime dhe citate do t'i jap forcën për të mposhtur stresin. 200 sekretet e suksesit ka si autor Robin Sharma, edhe ky një folës publik shumë i njohur në Amerikë. Baba i pasur, baba i varfër, në tre seritë e tij, një libër që tregon se si të bëhesh i pasur pa mësuar. Krahasuar me babain e pasur, babain e varfër, nëse vërtet dëshironi të ndryshoni marrëdhënien tuaj me paratë dhe suksesin në përgjithësi, vazhdoni lexoni. Edhe Pengi i braktisur, i shkruar nga Bora Kuko, Kërtusha, një vajzë e re, i ka kaluar filtrat e krimtarisë për të futur në bibliotekën e Universitetit Fanoli. Shqipëria dhe shqiptarët, një libër historik në katër seri të ndryshme, kanë si autor Gent Ulqinin, i cili është pseudonimi Qemal Velia. Inside Story u interesua pranë Institutit të Historisë, nëse ky autor ishte pjesë e tyre, por ata e mohuan një gjë të tillë. Është e paqartë se për çfarë do ju shërbejnë studentëve të Korçës tre seritë Marti Pens, një libër për fëmijë të moshës 8 vjeç dhe që konkuron denjësisht me Ditarin e Gregut. Ky libër është porositur nga 15 kopje për çdo seri, pra 45 kopje në total. Daniel Steele, një autore bestseller që njihet për librat e saj Limonat, ideale për të lexuar në plazh, është futur me plot 9 tituj në bibliotekën e Universitetit të Korçës. Në këtë listë, na fërsisht 400 tituj, sigurisht që ka edhe libra klasik, vlera e të cilëve është dëshmuar ndër vite. Kjo do të ndodhë, kjo kërkon ndryshime rrënjësore në mënyrën se si është organizuar ekonomia jonë, se si shoqëria jonë vlerëson mendjen, vlerëson trurin. Në qoftë se ti ke një shoqëri të çekuilibruar nga pikpamja e vlerësimit të inteligjencës, atëherë sigurisht që rinia do të rriqet nga diçka tjetër dhe nuk do të rriqet nga një rrugë e mundimshme, po që është e bukur. Shqipëria sot po përjeton një dramë të re. Universitetet publike në vendin tonë po shkojnë drejt një rrëdhje drastike. Që nga viti 2013, pra vetëm një dekadë, kanë humbur 54.000 studentë. Kemi humbur 54.000 studentë. A mund të më thotë njerëz se ku shkuan 5400 çdo vit? Në kohën që unë isha në Ministrinë e Arsimit, studentët maturuan të pastër. Domethënë, ne kishim 52.000. Ne vitin që kaloi nuk mbushëm dot 30.000. Do të jemi me fat po mbaruar 20.000. Dhe në Shqipëri do rrim 12.000, të cilët do shkojnë përsëri në ato drejtë që janë trendi. Në Shqipëri janë 39 institucione të arsimit të lartë, nga të cilat 13 janë publik. Këtë vit ato ofruan rreth 32.700 vende studimi në 653 programet që kanë. Si pasojë e humbjes drastike të rinjve, dhjetra degë në universitetet e rrethëve, por edhe në Universitetin e Tiranës, rrezikojnë mbylljen. Ato nuk arritën të plotësojnë kuotën minimale prej 10 studentësh, ndërsa një pjesë tjetër degësh po mbahen hapur për shkak të rëndësisë që kanë. Një arsim i lartë i deformuar është shformuar në ekuilibra, sepse ka degë që shkojnë me mira studentët dhe ka degë që nuk arrin të kenë as 10 student. Pra kjo është një deformim maksimal. Pas 90-s kur vendet si Shqipëria që dolën nga një sistem totalitar dhe i rënuar ekonomikisht, arsimi duhet kishe qenë shpresa dhe duhet ishe shpallë emergjensë kombëtare dhe prioritet dhe duhet ishte investuar. Kjo rezikon që në të ardhmen vendi ynë të mbetet pa profesionet kyçe që mbajnë në këmbë shoqërinë, siç është mësuesia apo ekspertët e shkencave eksakte. Një periudhë të paktën 5 apo 10 vjeçare, ne do kemi vështirësi reale për të përmbushur nevojat tona kryesisht për mësues të shkencave të natyrës, por do kemi më pas dhe vështirësi për të formuar nga pikpamja shkencore nxënësit, do kemi një nivel po aq të lartë saqë kemi sot 50% të analfabetizmit funksional tek të rritë dhe nuk do kemi instrumenta dhe mekanizmat e duhur për ta frenuar këtë situatë shqetësuese.
as Universiteti i Tiranës, më i madhi në vend, nuk arriti të josh studentët. Këtë vit akademik, ky universitet nuk arriti të plotësoj 45% të kuotave. Zbrazja e universiteteve ka ulur edhe cilësinë e pranimeve. Të dhëna tregojnë se kanë mundur të fitojnë një vend në universitet, edhe maturant, me mesatare 4.9 apo 5 në degësi arkeologjia, gjeografia, gjuletërsia e të tjerë. 94 programe studimi në vetëm 7 universitete publike rrezikojnë të mbyllen. Nga këto, 80 deg konsiderohen nga qeveria si prioritare dhe zbatojnë një politikë të veçantë mbështetjeje. Universiteti Elbasanit mban vendin e parë me 46.6% të programeve, të cilat kanë më pak se 10 studentë regjistruar. Ky universitet ka gjithashtu një numër prej 11 programe studimi, të cilat kanë 0 regjistrime. Pra janë universitete të cilat po mbyllin deg tepër të rëndësishme që qeveria herë duket sikur i shpallë si prioritare pa asnjë mbështetje dhe pa asnjë studim dhe jemi në një gjendje të mirueshme dhe alarmante për mësuesin. Edhe në moment që ne flasim, ne ndodhemi në një situatë dramatike për sa i përket arsimit. Në të gjitha parametrat, përfshirë ata parauniversitar dhe universitar, ne jemi të fundit në Europë dhe krahasohemi me vende shumë të pazhvilluara apo edhe në luftë si Palestina. Drama më e madhe po përjetohet e degët e mësuesisë. E ardhme e zymt parashikohet veçanërisht për mësuesit e shkencave eksakte, që rrezikojnë të zhduken pas pak vitesh. Ky është njëri nga auditorët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës, Krejt Bosh. Fatkeqësisht, kjo është një pamje e zakonshme, tani në universitetet tona. Këtë vit akademik, në degën e fizikës, ulën vetëm 7 rinj nga 100 që kishin 10 vite më parë. Në Shkodër dhe në Elbasan, këtë degë e zgjodhën nga 2 student. Dega e fizikës është mbyllur në të gjitha universitetet e tjera dhe ekziston vetëm në Universitetin e Tiranës. Mimoza Fizi, pedagoge në këtë fakultet, thotë se kjo dramë ishte paralajmëruar. Shqipëria shumë shpejt me këto ritme do të mbetet pa fizikan. Kemi rënë kombanëve të alarmit prej vitesh në fakt se fizika ka qenë pararendësia e kësaj situate që po ndodh. Ne kemi ja 3-4 vite që numrin e studentëve kemi të reduktuar dramatikisht. Por lajmi mirë është që këta student që kanë zgjedhur janë të gjithë me mesatare të lartë. Fizikën e kanë pasur zgjedhjet parë dhe jo të fundit. E zgjodha pse më pëlqente, duke parë dhe dokumentarët dhe duke parë gjithë bukurinë e kësaj dege, le të themi. Sepse është një degë që t'jep mjaft komoditet, edhe është që ka shumë gjëra për të eksploruar dhe për të zbuluar. E zgjidhja ime për fizikën ishte me dëshirë, ka qenë zgjidhja ime e parë ndër vite, sepse gjithmonë më ka pëlqyer mënyra se si fizika të ndihmon të shikosh botën nga një këndvështrim ndryshe. Jam shumë i lumtur, edhe lëndët që bëjmë më duken shumë të lehta në radhë parë, sepse kur diçka bën me pasion, ke më pak stres dhe kalon edhe koha më shpejt. Të njëjtën të ardhmë të zymt, duket se do të ketë edhe kimia, të cilën në Tiranë e kanë zgjedhur vetëm 5 të rinj, ndërsa në Elbasan, kjo degë është bashkuar me biologjinë dhe ka zgjedhur vetëm një student. Matematikën në Tiranë e kanë zgjedhur 14 student, dhe të njëjtën zgjedhje ka bërë vetëm një student tjetër në Korçë. Braktisje masive kanë shënuar edhe degët e filologjisë, gjuhëve të huaja dhe shkencave sociale. Gjuletërsia ja ka dalë të mbijetoj vetëm në Tiranë. Në Shkodër, këtë degë e kanë zgjedhur vetëm 5 student. Në Elbasan 6 të rinj, në Vlorë dhe në Gjirokastër janë regjistruar nga 3 student, ndërsa në Korçën e gjuhës shqipe, të degë e kanë zgjedhur vetëm 6 student. Kjo po ndodh. Fizika për shkak ka disa vite që është mbyllur kudo. Thash ne jemi dega e vetme, jemi unike në gjithë Shqipërinë. Dhe kjo është më dramatike, se nëse rrezikon kjo, atëherë s'ka më burim për fizikan. U mbyll. Ekspertët e arsimit e kërkojnë një pjesë të madhe të fajit te tekstet shkollore. Një analizë që të çon drejt konkluzionit të reformave të gabuara me kurrikulat.
kemi pas biseda dhe analiza të detajuara me mësuesit dhe ato kanë treguar që programi i fizikës në shkollat e mesme sidomos është i shformuar, tërësisht i shformuar dhe ai nuk frymzon rinin, çoi një lëmt ndoshta për tash monstruoze, shumë e vështirë, edhe shumë e ngarkuar në një pjesë shumë pa nivel në një disa vite të tjera. A janë vetëm tekstet, ato që sollën këtë braktisje masive të degëve të mësuesisë. Mësuesia shoqëruar me procedura të tej zgjatura për të dalë në profesion, që ja kalojnë edhe mjekësisë. Për të bërë mësues duhet minimumi 6 ose 7 vite, 3 vjet bachelor, 2 vjet master, 3 muaj praktik profesionale në shkollë, më pas provimi i licencës, më pas regjistrimi në portal dhe dorëzimi i dosjes në zyrën përkatëse arsimore dhe më pas pritja në portal që të dalë mundësia për punë, e cila ka shoqërohet me një nivel shumë të lartë pasigurie nëse do mund apo jo ta arrish ta gjesh ta kapësh një punë duke ndetur në listë pritje për të pritur mundësinë e radhës. Sistemi arsimor në Shqipëri po përjeton një cikël të pandalshëm rënjeje edhe sa u përket mësuesve. Një studim i realizuar nga Fërdita Milli për diferencimet rajonale në zhvillimin e arsimit në Shqipëri tregon se në vitin 2020 ju nënshtruan provimin të rritjes në kategori 571 mësues të shkollave të mesme. Rreth 22.5% e tyre ose 125 mësues u vlerësuan me dobët, pra ngelën. Më alarmante ishin rezultatet e lëndës, gjuhëshqipe dhe letërsi, ku 42% e mësuesve ngelën në testin e lëndës që japin mësim. Për ironi, asnjë mësues në këtë lëndë nuk arriti të marrë vlerësimin shkëlqyeshëm për të cilin duhet të sigurojnë nga 86 deri në 100 pikë. Në total, vetëm 3% e mësuesve ose rreth 20 nga 571 të testuar arritën të marrin notën 10 për zotrimin e lëndës që ato japin. 31% e mësuesve të gjimnazit të testuar në vitin 2020 dhe që u vlerësuan dobët ishin mësues të rinj dhe kishin 5 vite që jepnin mësim. 22% e tyre kishin më shumë se 10 vite që jepnin mësim dhe 15% ishin mësues me më shumë se 20 vite përvojë. Studimi tregon një lidhje të qartë mes nivelit të mësuesve dhe të nxënësve. Mbi 36% e mësuesve ngelës i përkasin rajonit verior dhe verilindor. Pikërisht, nxënësit e këtij rajoni kanë notën më të ulët mesatare të maturës shtetërore. Universitetet nuk janë allka e parë dramës së arsimit. Ato po vuajnë kostot e një reforme të shkuar keq prej së paku 3 dekadash. Shpeshherë, eksperimente të dështuar që i kanë lënë vendin njëri tjetrit. Unë besoj se nuk është që studentët nuk na vinë për arsye se shohin që këtu ka diçka që nuk funksionon. Ne kështu kemi qenë edhe para 10 vitesh kur kishim 100 student. Në fizikë është ndier vit pas viti. Do themi nga 150, nga 50 a 25, nga 25 a 15, 12, 10, 8 ka ndodhur shumë shpejt këto. Prandaj kjo është arsyeja që unë lidh me programin e shkollës mesme, sepse ai ka ndodhur së fundmi. Pavarësisht reformave 30 vjeçare në arsim dhe teksteve të marra në Oxford apo Cambridge, fakti është se laboratorët e lëndëve eksakte, që janë dhe guri i themelit, janë zhdukur nga shkollat 9-vjeçare dhe të mesme. Kanë qenë, por nuk është se kanë qenë dhe më thënë shumë që t'i përdorim një kohë gjatë. Me thje shumë pak, pa isje të vogla, jo shumë sofistifikuara dhe më thënë edhe... Unë them që është më bukur kur ke një laborator, ke disa mjete, sepse ti e shikon nga afër dhe të nxit akoma dhe më shumë kureshtje, për të vazhduar se do të shkojmë atë eksperimente. Sa më shumë laboratore të kemi ose mjete, aq më interesante e bën orën edhe të tërhesh më shumë. Këto mungojnë, në fakt, nuk kemi shumë akses në këto mjetet sofistikuara, kështu që na mbetet më shumë që ta imagjinojmë. Referuar buxhetit afatmesëm 2021-2025 të Ministrisë së Arsimit për laboratorët e shkencave eksakte në vitin 2021 planifikoi 332 milion lekë të reja, por nuk u investua as 100 ark. Në vitin 2022 u planifikuan 214 milion lekë dhe u investuan 85 milion ose 38% e këtij fondi. Pjesa më e madhe kanë shkuar për pajisjen e tyre në shkollat e reja që u rindërtuan nga tërmeti dhe shumë pak fonde kanë shkuar për rinovimin e laboratorëve ekzistues.
Probleme me laboratorët kanë edhe universitetet, që në disa raste mund të kenë edhe një moshë 30 deri në 40 vjeçare. Laboratorët janë shumë të vjetra, të kohës ndoshta një pjesë e madhe kur kam qenë vetëm studente, edhe ky është një problem për cilësinë e degës. Fizika pa laboratore nuk bëhet, ne që nxënësi ta kuptoi çfarë është kjo shkencë. Ne kemi mangësi laboratori edhe këtu në universitet, imagjinoni se çfarë ndodh në shkollat e mesme. Ndërsa studentat janë rrudhur në numër dhe një pjesë e madhe degësh rrezikojnë të mbyllen, universitetet hapën 98 degë të reja. Ndërmarrja e një politike të tillë për ekspertët është një sforco për të mbajtur pedagogët në punë dhe jo për t'u përgjigjur kërkesave të tregut. Këto universitete po shkojnë drejt këtyre manovrave për të shpëtuar stafet e tyre akademike dhe jo për t'u lidhur me tregun e punës, pasi ne kemi parë që të gjitha programet e reja që hapen, lëndët e tyre bazë, kurrikulat e tyre shkojnë tek akademikët e cilët janë në sistem. Që do të thotë, kjo po shihet edhe si një mënyrë për të mbajtur në punë disa pedagog të cilët kanë për 30-40 vjetësh me kurrikulat dhe librat e tyre në sistem. Universitetet në kushtet e mbijetesës hapin programe studimi të cilat ndoshta të tregu nuk ka nevojë dhe ata nuk kanë siguri për punësimin e tyre, për meritokracinë. Drama e vërtetë e arsimit duhet parë përtej mbushjes së kuotave. Nëse marrim si shembull mësuesinë, që është alfa nga nisë përgatitja e brezit të ardhshëm, ata e zgjodhën 15% e maturantëve më të dobët. Shkak janë pagesat e ulta dhe cënueshmëria e tyre që ushtrojnë këtë profesion. Dhe fatkesia më e madhe është në momentin që ne flasim, ka rreth 7 studentë që kanë shkuar për matematikë. Pra, ne do kemi një deficit shumë të madh në matematikë dhe shkencë, ndërkohë që gjendemi në një situatë vërtet dramatike, ndërkohë që gjithë bota po zhvillohet sot mbi matematikën dhe shkencën. Në Finland, e cila dallohet për sistemin arsimor mjaft të suksesshëm, pagat e mësuesve renditen të dytat më të larta në hierarki. Si pasojë, mësuesia është një degë shumë e kërkuar dhe preferohet nga 10% që i maturantëve më të mirë. Por jo vetëm mësuesia, ekspertët japin alarmin se shumë shpejt vendi ynë do të bëshatiset në një sër profesionesh. Kryesisht janë inxhinierët elektronik, inxhinierët mekatronik dhe ata mekanik në pjesën më të madhe të rasteve, por dhe me inxhinierët e ndërtimit, që ka sot një thirrje të gjerë nga vendet më të zhvilluara të Evropës për të thithur këto kategori inxhinierësh, po ashtu ka hapësira dhe mundësi që ne mund të mbetemi totalisht të zbrazur dhe nga disa zanate të tilla siç është elektricisti apo hidrauliku. Aktualisht, universitetet në Shqipëri po infermierizohen. Rreth 28% të gjithë studentëve e përbëjnë ata që ndjekin degët mjekësi, mami dhe infermieri. Ekspertët japin alarmin se universitetet orientohen nga kërkesat e tregut të punës në Gjermani. Nga 40 deri në 60% të aplikantëve në universitetet e rrethëve kanë shkuar për infermieri, kanë shkuar për mami ose për degë 2 vjeçare. Kjo e profilizon këtë universitet tek shëndetësia, por i jep një drejtim emigrimi, që do të thotë ne nuk kemi nevojë për kaq shumë mami, për kaq shumë infermier, por ka nevojë Gjermania dhe vendet e Bashkimit Evropian, të cilat kanë rritur kërkesën për këto profesione. Da ne nuk kemi studime sa na duhen neve. Sa na duhet nesër mjek, inxhinier, jurist, dhe sa po përgatisim? Ne nuk po studojmë dot tregun e punës për disa profile apo programe studimi që ende nuk janë futur tek ne. Nanë teknologjia, mbrojtja kibernetike, robotika, inteligjenca artificiale e shumë gjëra të tjera. Për këtë situatë, ekspertët bëjnë fajtor universitetet. Ata analizojnë se universitetet, së bashku me politikë bërësit, po ecin sy mbyllurazi, pa një plan apo objektiva të qarta, se ku do të shkojë arsimi i lartë. Ka të drejtën për të kërkuar hapjen e këtyre programeve të studimit, kush i miraton kuotat dhe kush jep lejen që këto universitete të hapin këto programe studimi, sigurisht që është bashkëpunim i senateve me Ministrinë e Arsimit. Në gjithë këtë situatë, as politika nuk i ka mbajtur duart jashtë. Nëse referohemi të gjithë reformave që janë ndërmarrë, ato janë gjysmake dhe të dështuara dhe vazhdojmë rrokapjekthi dhe e përdorim vetëm për efekt politik. Universiteti është parë nga politika si një mundësi për të
rekrutuar militant dhe për të dhënë diploma me qëllim që t'i shërbejnë partisë. Dhe nga ana tjetër po shikojmë drejtimi është si t'japin diploma që furnizojnë tregjet europiane dhe jo të furnizojnë çfarë ka nevojë shteti. Pra duhet ishin të ndryshme situash politikat. Rezultatet e testit PISA 2022 mund të konsiderohen gjamaradhës në arsimin shqiptar. Shqipëria renditet në 15 vendet e fundit në listën e 80 shteteve, por më dramatike është se Shqipëria është vendi me rënjen më të madhe nga të gjithë. Krahasuar me rezultatet e vitit 2018, nxënësit shqiptar humbën 69 pikë në matematikë, 47 pikë në letërsi dhe 41 pikë në shkencë. Testi PISA tregon se sa i aftë është sistemi arsimor i një vendi për të formuar intelektin dhe aftësitë e fëmijëve kryesisht 15 dhe 16 vjeç në lëndët matematik, letërsi dhe shkencë. Referuar një analize të World Economic Forum, mesatarisht, adoleshentët në mbar botën humbën 10 pikë në leximi dhe 15 pikë në matematik. Kjo është e barabartë me humbjen e 9 muajve shkollë. Në shqiptarve, na mbetet vetëm të imagjinojmë se sa klasë shkollë humbën fëmijët tanë nga rënja me 69 pikë. Kemi një shoqëri, si thua, analfabetësh funksional, me cilën ne do përballemi në të ardhme, pasi kjo është, si thua, pasqyra e Shqipërisë në 10 vitet e ardhme. Kjo tregon për një gjendje alarmante që ndoshta mund të krahasohet edhe me vitet 90, pra jemi më keq se sa vitet 90. Ndonse çdo qeveri e ka konsideruar prioritet mbështetje arsimit me fonde ka qenë minimale. Në vitin 2021, buxheti i arsimit ishte 2.71% e GDP-s, shumë larg premtimit të qeverisë për një buxhet deri në 5% e prodhimit të brendshëm bruto. Në vitin 2023, ky buxhet ishte 47 miliard lekë, ndërsa për vitin 2024 është premtuar një buxhet prej 52 miliard lekë. Ky buxhet përkthehet në rreth 1000 euro mbështetje në vit për çdo nxënës dhe student në arsimin publik. Për të njëjtin zë, vendet e OECD shpenzojnë mesatarisht 11.000 euro në vit, ose 10 herë më shumë se Shqipëria. Siç është shkolla sot, siç janë universitetet, atje shoqëria për vite me mësuesit, ndër vite po shikojmë që këto programe gradualisht po vinë duke u mbyllur, që nëse ka një program që do vëmendje maksimale nga të gjithë, është pikërisht mësuesia. Dhe si mund të ecim ne, si mund të zhvillohemi ne pa pasur mësues, pa pasur mësues të mirë? Dhe të mirë kualifikuar. Shqipëria ka pasur një rënje drastike në sistemin arsimor në të gjithë treguesit, krahasuar me vitet para 90-s. Nëse para viteve 90, në arsim shpenzoi rreth 4% e GDP-s, që ishte ngjashme me shpenzimet që bënin edhe vendet e OECD-s. Pas tranzicionit, buxheti ul në më pak se 3%, ndërsa vendet e zhvilluara e rritën në 5 deri në 7%. Rënja më drastike është ajo e kapitalit njerëzor. Përgjatë vitit 2022-2023, në arsimin para universitar, u regjistruan 312.000 nxënës, ose 55% më pak se në vitin 91, u regjistruan 687.000 fëmijë. Kjo humbje është drastike, dhe nëse e krahasojmë me vitin 2018-2019, periudhë gjatë së cilës sistemi arsimor para universitar i mungoi rreth 86.000 nxënës. Po ashtu, përgjatë këtyre 3 dekadave të fundit, janë mbyllur më shumë se 60% e shkollave, ndërsa numri i mësuesve ka rënë nga 45.000 në 27.000. A ka ardhur kjo situatë vetëm për shkak të keq financimit? Së pari mungesa e një vizioni, së dyti investimet shumë të pakta, së treti trajnimet të cilat nuk janë në nivelet e dura, së katërti mungesa e studimit të tregut të punës, dhe së pesti demotivimi që kanë studentët për shkak se këtu nuk jetohet. Një student mjekësie nuk ikën vetë për pagat, apo një student doni dhe ju historie. A ikën se ka parë vetë që arsimi këtu ka probleme shumë të mëdha? Universitetet janë pjesë e kësaj gjendje në cilën ndodhemi dhe kanë dhe ato përgjegjësinë e tyre, të cilët nuk kanë reaguar në lidhje me shkeljen e ligjit të arsimit lartë. Për ekspertët, këto të dhëna duhet të shërbejnë si një këmban alarmi për të nisur një debat kombëtar për të ngjyrave politike. Për ta, largimet masive të rinjve lidhen me mungesën e politikave të duhura.
Po pse ikën ai? Ikën për dashurinë e madhe që kanë ndaj Zvicrës? Po ku an gjen dot ai dellin e Shqipërisë këtu më? Si mund të ikin njëri në Nasaranda me 300 ditë diell? Të bëjmë një plan këtu e 20 vjet, ku do vemi? 30 vjet. Që ti them një atyre të rinjve që tha aty, "Ej, stop." Pa qëndroni një çik këtu, ku do shkoni? Në Gjermani sa do marr 3000 euro, prit më zoti, se t'japim 2000. Po ne t'japim edhe shtëpinë pa lek. Dhe të themi që pasi të fillosh punë, pas 3 vjetësh fillosh lëje me një interes shumë të butë. Mjekët janë një ndër kategoritë që kanë emigruar më së shumti. Një studim i fundit i profesorëve Ilir Gëdëshi, Russell King dhe Amarildo Çeka tregoi se kanë emigruar rreth 1028 mjek. Ata përbëjnë 22% të stokut, prej 4745 mjekësh në Shqipëri. Në përpjekje për të gjetur zgjidhje për braktisjen masive të vendit, Qeveria shqiptare hartoi një kontratë detyruese për studentët e mjekësisë, për të mos i lejuar ata të largohen nga Shqipëria për së paku 5 vite pas diplomimit. Kemi treguar që dim të protestojmë paqësisht. Pavarësisht se gjykata kushtetuese pezulloi ligjin, kryeministri Rama deklaroi në fund të dhjetorit se nuk do të paguante shpenzimet për ata që duan të ikin në Gjermani. Por kjo përpjekje për të mbajtur me detyrim mjekët e rinj në vend, duket se është krejt e pastudiuar nëse analizojmë sistemin e tërësi. Çdo vit, universitetet në Shqipëri hapin kuota për 500 mjek të rinj, që do thotë që pas 5 viteve do të kemi 2500 mjek të rinj që nuk mund të ikin të punojnë jashtë vendit. Kjo duket absurde, po të i referohemi kësaj përgjigje të Ministrisë së Shëndetësisë. Sipas saj, Shqipëria nuk ka mungesa në mjek. Ministria e Shëndetësisë thotë se aktualisht kemi 5400 mjek dhe sistemit i mungojnë vetëm 200 mjek. Në këtë situatë, është e paqartë se ku do të punojnë 2500 mjek që do të diplomohen vetëm në 5 vitet e ardhshme. Në 1989, Shqipëria kishte 137.000 të diplomuar, ose 4.3% e popullsisë, duke bërë një ndër vendet më të arsimuara krahasuar me vendet e tjera me të ardhurat mesatare të ngjashme për frym. Aktualisht Shqipëria për llogaritet ndër vendet e rajonit që ka emigrimin më të madh të të arsimuarëve dhe studentëve. Në 2023 ne përballemi me një emigrim masiv të trurit, jo thjesht të të rinjve, por edhe të arsimuarve dhe atyre që kërkojnë të arsimohen në universitete. Dhe e para është faktori ekonomik. Në momentin që ne flasim, Shqipëria është një nga 10 vendet në botë me largimin më të madh të trurit dhe krahasohet me vendet më të varfëra të Afrikës. Pra, ne kemi një diasporë intelektuale që është jashtëzakonisht e madhe dhe shumë diverse, por nga ana tjetër ne nuk bëjmë asnjë politikë që t'i kthejmë këta. Studime të ndryshme kanë evidentuar se studentët kanë migruar për shkak të cilësisë së dobët të universiteteve, bibliotekave të varfra, mungesës së kërkimit shkencor dhe vështirësisë për të rritur në karrierë. Kariera në universitetet publike është e mbyllur për shkak të interesave, për shkak të nepotizmit, për shkak të lidhjeve politike që janë brenda universitetit dhe për këtë po ju jap vetëm një shembull, po ju jap vetëm fakultetet e drejtësisë të Shqipërisë, qoftë ato në publik dhe qoftë ato në privat, se si janë kthyer në streha të personave të cilët ose janë shkarkuar nga vettingu ose kanë dhënë dorëçi nga vettingu dhe kanë konkurruar me të rinj të cilët kanë mbaruar Harvard, Oxford, King's College dhe universitetet më të mira europiane dhe kanë fituar këta të cilët nuk kanë as moral, nuk kanë as etik dhe nuk kanë as profesionalizmin e dur për të shkuar dhe për të mësuar gjyqtarët dhe prokurorët të rinj. Modeli që ne kemi për shkencën dhe arsimin është një person që është ndërtuar nga politika dhe ky është vizioni që ne kemi pasur për arsimin. Pra nëse ti merresh me politikë, atëherë mund ndërtosh karrierë akademike, ndërkohë që është krejtësisht e kundërta. Nëse 50% e studentëve që kanë emigruar thonë se nuk do të kthehen më në Shqipëri, 30% e shohin veten në Shqipëri, pasi të marrin një eksperiencë jashtë. Ku ka më bukur se ne korrim suksesin fillimisht një herë në vendin tonë, pastaj në vende të tjera, sepse është më rëndësishme që është një shprehje e bukur që thotë që më mirë të jesh i pari në vendin tënd sesa i dytë në rrugë. Taulan Muka, njëri i diplomuar për mjekësi, që ka ndërtuar karrierën jashtë Shqipërisë, thotë se edhe ai bën pjesë në kategorinë e atyre që duan të kthehen atje. Prej vitesh, ai këmbgul te kërkimi shkencor dhe thotë se e ka njohur shkencën vetëm kur ka ikur për studime jashtë vendit.
dëshirën e kam shumë të madhe për të kthyer, kjo sepse unë besoj që duhet krijojmë atë mentalitetin që po, mund të shkohet jashtë për të marrë si thua një aftësi profesionale që nuk e ke, por më pas duhet kthesh dhe ta investosh në vendin tënd. Problemi është në vendin tënd ti ndjen një përballesh me një mur gjigant, njerëzish që kanë marrë peng universitetet dhe akademin, që është shumë e vështirë të futesh brenda sistemit. Ai rëfen se vendet e zhvilluara ndjekin një lloj politike favorizuese, duke ju dhënë prioritet shtetasve të tyre krahasuar me emigrantët. Si pasoj, intelektualët emigrant janë gjithmonë në vendet rezervë, por edhe në këtë pozicion, ajo që ju ofrohet është shumë më shumë se në Shqipëri. Që ti të ecësh në karrierën akademike jashtë vendit, duhet bësh dhjetë fishin e punës së shtetasve të vendit ku punon. Dhe kjo për shkak në Zvicër, le të themi, sankcionohet me ligj. Në mënyrë që të punësohesh në Zvicër, nëse hapet një vend punë, kërkohet fillimisht një zviceran, nëse nuk plotëson kriteret minimale, kërkohet dikush tjetër në tregun evropian, dhe në rast se nuk gjendet ky person edhe në tregun evropian, atëherë shkohet në tregje të tjera ku përfshihet edhe Shqipëria. Krejt në kontradikt me këtë politikë mbështetje që vendet e zhvilluara ndjekin ndaj asetëve të tyre, Shqipëria vazhdon të ndihet inferiore kërshit huajve. Kjo shihet rëndom tek specialistët e huaj që punësojnë në Shqipëri. Pavarësisht se ata nuk kanë ekspertizë më të spikatur se shumë homolog shqiptar, çuditërisht paguhen më shumë. Nëse je një mjek nga Turqia në spitalin e Fierit, paguhesh më shumë se sa një mjek shqiptar që mund të ketë më shumë kualifikime thjesht për faktin që është i huaj. Ky fenomen i inferioritetit që na induktohet nga shteti, nga qeveria, nga politika, që mjafton ti është i huaj dhe ti je më i mirë, kjo duhet marr fund. Për të dalë nga kjo situatë, zgjidhja shihet tek profilizimi i arsimit të lartë, por edhe më shumë fonde. Mbi të gjitha, nevojiten që reforma të studiojnë allkat e sistemit në kompleks, për të harmonizuar programet me nevojat e tregut. Kudo kishte mësuesi, kudo kishte infermieri, kudo kishte juridik, kudo kishte ekonomik, duhet i profilizonim. Korça është për zhvillimin agrobujësor dhe ndosha dhe turizëm agrobujësor, duhet ta kishim lënë aty. Dhe në gjuhën franke dhe në tjera që kishe traditë. Duhet të lihej Elbasani, Gjirokastra dhe Shkodra me degët në cilat është formua, që do thotë mësuesia, pra me frym pedagogjike. Nuk ishte nevojë të fusja kaq shumë infermieri, dhe të lëje Vlorën për shembull, për infermieri, për fizioterapi që të furnizonte të gjithë jugun dhe juglindjet. Politika ne e kemi me dekada që kërkojmë një financim më të mirë të arsimit, një financim më të mirë të shkencës. Po të ketë financim të shkencës në Shqipëri, atëherë do të ketë pa dyshim rinije cila do të ofrohet, sepse do të gjetë shkenca dhe një burim jetese. Zbrazja që po përjetojnë universitetet sot, ngjason me dramën e migrimit në fillim të viteve 90. Një dramë që nuk u shua kur në fakt. Nëse arsimi është në krizë, e ardhme e një kombi është në rrezik. Kambanat e alarmit kanë kohë që kanë nisur të bien. Shumë shpejt, Shqipëria nuk do të ketë më mësues, fizikan, kimist, biologe të tjerë. Emigrimi i studentëve është një dramë edhe më e rëndë se ajo e emigrimit në 3 dekada. Nëse nuk reagojmë sot, nesër do të jetë shumë vonë për shoqërinë tonë.